video mesazh futbollistëve të Lirisë duke i përgëzuar për sukseset e deri tashme, teksa tha se nuk ka dyshime se Liria e tij do të futet në Super League. I lënduar mbetet Prince di UEZA. Kjo është lajm shumë shumë i keq për Lirinë. Shohim a do të mundet të vazhdojë futbollisti afrikan. Shumë problematike duket si situatë.